Shoqata PEA në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënoi 25 vjetorin e themelimit të saj. Në këtë përvjetor, Mysafir Nderi ishte edhe kryetari i PEA-s Gazmend Muaxheri, i cili falenderoi kështu mërgatën PEA-ne për kontributin e dhënë për komunitetin shqiptar në Amerikë dhe në Kosovë. Përndryshe, kryetari Muaxheri mori pjesë edhe në samitin e 4 global të qyteteve të forta, që si vjet ka mbledhur kryetar qytetesh nga 25 vende të botës. Intervistën e realizoi korespondenti në Amerikë, Halil Mula. Për shkak të situatës politike dhe gjendjes së rëndë sociale në Kosovë, komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 25 vite më parë themeloi shoqatën humanitare PEA në New York. Që atëherë kjo shoqatë ka qenë derë hapur për familjet në nevojë, thanë përfaqësuesit e shoqatës PEA, ndërsa kujtuan se vetëm të bashkuar mund të ndihmojnë vendlindjen dhe popullin shqiptar. Në klasin që ne jemi shoqatës PEA, këtu në New York. Të ju përshëndes dhe të ju dëshiroj misione në shënimin, premtimin dhe promovimin e 25 vjetorit të shoqatës sonë. Para historikës shoqatës PEA New York, për e potencoj fakti se deri me tani në vendinje kemi dërguar ndihma në vlerë disa qindra mija dolar. E mbet të gjitha interesi kombëtar. 25 vjetori shoqatës PEA në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u shënua me miq amerikanë shqiptar që kontribuan në realizimin e qëllimeve të shoqatës e që mision kishin të ndihmonin edhe në realizimin aspiratave kombëtare shqiptare. Në mesin e mysafirëve të shumtë që u nderuan ishte edhe kryetari i PEA-s Gazmend Muaxheri. Kjo është një dhurat nga shoqata. Një dhurat modeste komunës që të shohim bëjnë dhe më mirë, që pritokis me shohin, po të në me pa prej netit. Shtë e një knashia dhe ndërë me shenë prezent në 25 vjetorin e një shoqate, e cila ka bo shumë për komunitetin PEA-n, po jo dhe ma gjonë këtu në New York, dhe shkëtë mos në këtu 25 vite ka ndimu bashkëdhetarë këtyre në qytetin e PEA-s. Këtë me rëndësi që me marë pjesë me i taku qytetarë tonë, me qenë pranë tyne në një fest, me të vërtet 25 vjetori është dhe simbolik, është gati gjithë qere kshepulli, aktivitet një organizimi vullnetar, i cili do më thonë po ndimon antarë të shoqatës tu në New York, mirë po dhe shumë familje në komunën e PEA-s. Jonë shumë solidarë dhe njëmë shumë falenderus për vullnetin që e kanë edhe angazhimin që e bojnë për mindimu qytetarët Republikës Kosovës më përve PEA-s këtë rast. Kryetari PEA-s Gazmend Muaxheri ishte edhe në samitin e 4 global të qyteteve të forta. Në këtë samit të pranishëm ishin kryetar dhe drejtues lokal nga më shumë se 115 qytete nga 45 vendet të ndryshme të botës. PEA antare kësaj, ka 6 vite 7, ishte një kënaqësi me marë pjesë në këtë forum, me u informu për sfidat që i kanë qytetet në kohën e re, për mundësit dhe angazhimin që duhet me bo për gjetjen e zgjedhjeve të reja, për qasjen ma misore ndaj pakicave, komuniteteve, njerëzve që janë në nevojë dhe hapjen e mundësisë për krijimin e misive të reja. Kryetari i PEA-s Gazmend Muaxheri vlerësoi lart takimin me kryetarin e qytetit të New Yorkut Eric Adams, por të veçanta e të frytshme i konsideron edhe takimet me shumë personalitete e biznismen shqiptar në SBA. Takimet kanë shpesh të ngjeshura, po të frytshme. Besojmë që do të ketë tarmen impact në zhvillimin e qytetit PEA-s, po edhe bizneseve tona që janë këtu në New York, me shtri aktivitetin edhe pse jo vetëm PEA, po edhe në Kosovë. Ka një bashkëpunim të ngushtë të firmave që punojnë PEA me disa kompani këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po shihet që është urrit, domethënë bashkëpunimi dhe investimet e dy anshme. Ka njerëz që janë të interesuar në zhvillimin e turizmit, në zhvillimin e protinitarisë dhe zhvillimin e bujqësisë. Ne duhet me gjithë të shansen si qytet për mi ofru mundësit edhe këne investitorve potencial,
po dhe njerëzve tonë qytetin e pesë që me gjetë 33 dhe më mundësu me kriju lidhje me kompanit shqiptaro-amerikane këtu në New York po dhe me kompanit tjera që munden me vendosë raport. Samiti i 4 global i qyteteve të forta mbështetet nga Bashkimi Evropian, Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Ministria Daneze e Punëve të Jashtme, ndërsa antar të këtij samiti janë 5 qytete nga Kosova.